Islami në përmjet haditheve 5 Qeraja, Rafi i bën hadigji Trasmeton se i dërguar i Allahut Pa që qof mbi të ka than Tre njerëz e mbjellin tokën Njeri që mbjell arën e ti Njeri që mbjell arën Që i është dhën me pages Edhe njeri që ka marrë tokë me qira Për ta paguar me arë ose argjendë Kesir ibn Abdullah ibn Amr ibn Auf el Muzeli ka dëgjuar nga babai i tij se i gjyshi ka përcjell se i dërguar i Allahut paqja qof mbi të ka thënë muslimanët duhet u përmbahen kushteve përderisa nuk bëhet halal i haram apo harami halal ibn Abbas i transmeton se pejgamberi paqja qof mbi të ka thënë është më mirë që dikush prej jush në vend që t'ja jap tokën pa pagesë vëllait të vet, t'ja jap me pagesë me qira. Said ibn Abu Waqas i, i bën e buha, kasi, tregon: Ne i jepnim tokat me qira kundrejt prodhimit që bëhej pran lumit, e që na mbetën neve. I dërguari i Allahut na ndaloi këtë dhe kërkoi që tokat t'i jepnim me qira për ardhe argjënt. Para Anzale i bën kajs e lënsari pa t'i lindur në kohën e pejkamberit pa që e qofën bitë, dhe si i vogël nuk pa t'i mundur të bisedon të me të. Por për kjeran me ardhe argjend, a i është konsultuar me Rafi i bën Hadijin, e cili pa t'i marë pies me pejkamberin pa që e qofën bitë në betejën e uhudit dhe ka trasmetuar shumë hadithe për i ti. Rafiu i ka thënë, nuk ka të keqe në këtë. Por njerëzit në kohën e pejgamberit paqja e qof mbi të, i jepnin tokat e tyre me qirakun drejt prodhimit të pjesëve më prodhuese pran kanaleve të ujitjes. Ndonjëherë ndodhte që në këto vende prodhimi shkatëroi, kurse pjesë të tjera mbeteshin të shëndoshë. Nga një herë pjesë të tjera zhdukeshin, kurse këto pjesë mbeteshin të shëndoshë. Kjo ishte forma më për e përhapur e marje dhënjes me qirat të tokës. Por kjo formë qiras, që e dëmton të një rëmpal, undalua. Kurse nuk ka ndo një të keqe që të bëhet marveshje qiraje për një gjë që është e përcaktuar dhe e mundur. Gjatë gjithë historisë, njerëzit jam përpjekur të i në një farë forme në vojët e tyre për pasuri dhe për shërbim. Ndo njëherë kanë arritur këtë me aftësit dhe mundësit e tyre, kurse në disa raste, me mënyrët të ndryshme e kanë arritur në përmjet njerëzve të tjerë. Njën nga këto mënyra është i gjarë, kjera dhe punësimi, që dhe të thotë shfrydzimi i një mali ose i një shërbimi me kjera. Kjo, ashtu si që pëj duke caktuar një kjera për pasurit të tunqme dhe të pëtunqme, bëheje edhe duke pajtuar punëtor me kjera ose duke i punësuar njerëzit. Si pas kësaj, termi i gjarë shpretë drejten bë një mal ose shërbim për një kodë saktuar ku në drejt një pageset saktuar. Në testamentin e vjetër ka të dhëna të ndryshme lidhur me pajtimin e punëtorve dhe pagesen e tyre në kohë. Edhe në kuran ka jetë që kanë të bëjnë me i gjarin, gjegësisht me marveshjen për punë. Për këto tema flasin ajetet kuranore që tregojnë për punën të të vjeqaret musahit të shuajbit, si dhe ajetet në lidhje me pagesën që baba i bën nanës, për t'i dhënë gjifë mjesë të ti, kur ajo është e divorcuar për ti. Të dhënat për dhënje marjen me qera të kafshve apo të vlerave të tunshme, të patunshme nga njerëzit e shoqërisë arabe, në kohën para islamit në japin tekstet e haditheve. Pas i pejkamberi pa që a qofë bitë, mori lajmin se planifikohi një atëntat kundrë ti, shkoj të shtpije e bubekrit dhe i kërkoj që të bënd të përgatitit e nevojshme e të mere veshme Abdullah i bën urajkin për qmimin që a i do të kërkonte për të bërë u dhërëfy e tyre për në medin. Kur sahabët kanë bërë të tila marveshje, Pejgamberi pa që e qofë në bitë e ka ndërhyrë vetëm për korrigjimin e disa elementeve. Kjo të regonë se kjo praktik ka egzistuar qysh më herët. I dërguar i Allahut pa që e qofë në bitë ashtu si shumë lojet të tjera të rektie, edhe qiran e ka konsideruar legjitime. A i ka thënë, tre njerëz e mbjellin tokën, njeri u që mbil arën e ti, njeriu që mbjel arën që i është dhenë me pages, dhe njeriu që ka marrë tokë me qira për ta paguar me aro ose argjend. Kur Hamza i bën amër el Elsemiu nga Medina, i ka të reguar se siguron të jetesën nga qiraja e deveve, pe i kamberi pa që qofën për të nuk ka reaguar nda i kësaj. Detajet që jep imam Maliku lidhur me dhenjen me qira të vendit për një devet ngarkuar, si dhe për pagesat që bëheshin për angazhimin e zanatçinjve, tregon se kjo ka qenë një praktikë e njohur me sahabëve. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të, çështjet e qiras nuk ja linte praktikës kohës, por bënte ndërhyrje të ndryshme. Një herë atyre që po debatonin për prodhimin dhe për tokën për të cilën më herët kishin lidhur marrëveshje qiraje, u tha: Atëhere bëni marveshje e qiraje me arë dhe me argjënd. Me këtë a i ka vënë në dukje se këto marveshje, duhet të bëhen me një qmim të caktuar që nuk do të shkaktoj diskutimet kota. Kështu është zgjidhur qështje e pa për caktu shmëris në qira marje dhe është bërë mundur që njerëzit të bëjnë marveshje më cilësore. Kjo gjithashtu të regone dhe se njerëzit në marveshje për qiran e pasurisë dhe të angazhimit, duhet i bëjnë shumë të qarta parimet e marveshjes në aspektin kohor dhe cilësor. I bëna djali i gjagjajt pe i kamberit pa që qofën bitë ka thanë, Ne jepni me qira tokën e pe i kamberit, pa që qofë mbi të dhe kërkonim që aty të mos përdoreshin jeshtë qitjet njërzore si ple. Gjatë qira marjes, kërkohen disa kushte legjitime dhe pritet që palët ti respektojnë këto kushte dhe të realizohen kërkesat e marveshjes. Êshtë mjafë me rëndësi që palët që bëjnë marveshje qiraje të respektojnë parimet e marveshjes. Palët duhet të pajtojnë me porosinë e pejkamberit, pa që e qofën bitët. Moslimanët duhet të përmbahen kushtëve, përderi sa halalli nuk bëhet haram, e harami nuk bëhet halal. Kjo fjal e pejgamberit pa që e qofë në bitë, bëm të ditur se palët duhet i qëndrojnë besnik marveshjes dhe se nuk duhet ta humbin besimin. Në këtë kontekst, i mamma liku thekson se nëse është bërë marveshje që kafsha të shkoj deri në një vënd caktuar dhe ajo dërgohet më tutje, ajo pjesë duhet paguhet dhe qanë, dhe ky është një përfundim që del nga parimi i besnikëris ndaj marveshje së bërë. Si që kuptohet, pejgamberi pa që qofë mbi të, i ka ndryshuar rënjësisht praktikat lidhur me qiran. A i ka vën një kufi fetar dhe etik, duke ndërhyr kundër rezikjeve si mashtrimi e devijimi, të cilat japin mundësi për abuzim. Parimet që a i këshilon në fushat të tjera, si qartësia, drejtsia, sinceriteti, vlejnë edhe këtu. Ka patur dalime me sahabëve përsa i takon praktikës e marveshjes i gjarë. Për shembul, si pas disa trasmetimeve, bëhet e ditur se Abdullah i Ben Omeri në periudhën e fundit të jetës ka hequr dorë nga dhenja me qera tokave të ti. Si që tërgohet, Abdullah i Ben Omeri tokët e ti i pati dhen me qera në kohën e Muhamedit pa që e qofën të, në kohën e Ebu Bekrit, në kohën e Omerit dhe në kohën e Osmanit, si dhe në kohën e principatës e Muawijes por në pjesën e fundit të jetës gjatë halifatit të muawijes, a i dëgjoj se Rafi i ben Hadigi endalon të dhenjën e tokave me qira. Shkojte a i dhe i tha, o i ben Hadigi, qfar trasmeton ti nga pe i kamberi pa që e qofën bita lidhur me dhenjën e tokës me qira. Rafi i ben Hadigi ju përgjigjë, kam dëgjuar dy gjagjallar dhe mi, pjesmarës në betejën e bedrit, të tregojnë se pe i kamberi pa që e qovë mbi të popullit të filan lagje e ja pati ndaluar t'i jep të tokat me qira. Abdullah i bënomeri u përgjigj, betohem në Allahun se e di që tokat në kohën e pe i kamberi pa që e qovë mbi të jep e shin me qira. Por a i më vonë, duke menduar se pe i kamberi pa që e qovë mbi të kishtë të thënë diçka, në një parim që a i nuk e din të lidhur me këtë gjë, o që i dorë nga dhenja me qira e tokave ti. Po lidhur me dhenjen e tokave me qira, nga rafi i bën hadigji, vjen një trasmetim i tilë. Në Medin ne ishim nga ata që kishim më shumë tokë. Të gjithë i jepni me qira ato duke thënë, kjo të takon ty dhe kjo më takon mua. Ndo njëherë njëra pjesë i jep të prodhim, kurse pjesa tjetër nuk jep të. Pra ndaj pe i kamberi pa që qofën për të, e ndaloj të jepni me qira në këtu formë. Qështja bëhet edhe e qartë nëse meret parasysh dialogu me Sarafi Ibn Hadijit dhe Abdullah Ibn Omerit, si dhe ky trasmetim. Në trasmetimin e parë thuhet se në përgjithësi dhënia e tokave me qira është e ndaluar. Kurse në trasmetimin e dytë bëhet i ditur arsyeja e ndalesës dhe nga kjo delse në disa raste dhe dhenja me qira është ndaluar. Po si pas informacionit të Rafi i Ben Hadijit, pe i kamberi pa që e qof mbi të, i ka ndaluar praktikat që bëhen shkak për keq kuptime, ose janë në dëmë të njërës palë, kurse e ka lejuar dhenjen me qira për gjerat e qarta dhe të mundshme. Kjo shpjegon edhe arsyën e ndalesës. Si pas kësaj kuptohet se ato që pejgamberi pa që qof në bitë i kanë ndaluar, janë kushtet e pa në marveshje, mundësia që njëra palë të humbë, si dhe të njashme. Fakti që Salimi, djali i Abdullah i Benomerit, ka vazhduar të japë me qira të këtë ti, e përforcon mendimin se dhanja me qira si pas regullave nuk është ndaluar. I bën Abbas i lidhur me dhënien me qira tokave transmeton nga pejgamberi pa që qof mbi të se. Është më mirë që dikush për jush, në vend që t'ia ja jap tokën pa pagesë vëllait vet, t'ia jap me pagesë, me qira. Edhe njëri nga sahabët e mëdhenj, Sad i bën Ebu Wakasi, të regon për praktikimin dhe për ndalimin në fjalë në kohën e pejkamberit, pa që e qofën bitet. Ne jepnim tokat me qera drejt prodhimit që bëj pran lumit e që në mbete neve. I dërguari i Allahut në endaloj këtë dhe kërkoj që tokat i japim me qira për ardhe argjend. Para, njëri nga sahabët jurist, faki, zejd i bën thabiti, lidhur me rafi i bën hadijin, i cili trasmeton hadithin që endalon dhanjen me qira, ka thanë, Allahu e falë të rafi i bën hadijin. Pasha Allahun, unë hadithin, lidhur me dhenjen me qirat tokës, e di më mirë se a i. Dë u grindën me njëri tjetrin dhe erdhën të pejka mberi pa që qofën bitë, i dërguar i Allahu të fa. Nëse është kështu, atere mos i jepni toka tuaja me qira. Erafi i bën hadigji me sa duket ka dëgjuar vetëm fjallën mos i jepni me qira. Edhe i mami i madhi haditheve, Nesaiju, si arsye për mos dhenjen me qira, tregon grindjen me sa tyre dy personave dhe vënë dukje se kur jepet me qira duhet bërë marveshje. Imam Nesaiju me këmgulli thekson se në marveshje duhet të saktësohen disa qeshtje themelore si, kush është qira dhënësi dhe kush qira marsi, vendi dhe kufinjt e tokës, që është pengu i qira marsit, ko e filimit dhe përfundimit qiras, e kuj do tjetë fara, kush do t'i bëj shpenzimet e ujitjes të pleherimit e tjera, si dhe se qfar loj kultivimi do të bëhet. Lidhur me këtë qështje, juristi e Leith Ibn Sadi, bën një përmbledhje duke thënë: Situatat e ndaluara në Qira janë marrëveshje të cilat dietarët, gjegjësisht njohësit e mirë të haramit dhe të halalit për shkak të shumë rreziqeve nuk i shohin si të përshtatshme. Nga kjo kuptohet se por derisa në marrëveshjet me ardh dhe argjend ka paqartësi dhe mashtrime, atëherë marrëveshja e bërë është haram. Ndërkaq, për marveshjen që do të bëhet me një qmim caktuar dhe me kushte që do të pajtohen të duja palët, nuk bëhet fjalë për ndales. Pejkamberi yn ka kërkuar që të mos bëhet marveshje pune me ata të cilët nuk u atë qartë pa atyre që punojnë për ta, kurse atyre që punojnë dhe kanë rogë të saktuar, tu jepet pagesa pa u avonuar, si dhe që ata të kenë bërë orta krinë buqësi, ti jenë të kuptuashëm dhe tolerant me njëri tjetrin. Kështu, ai që je e jep pasurinë e tij me qira, duhet që nga ana e tij ta lehtësoj punën për sa i takon pagesës, ambientit punës dhe kohës zgjatjes, sepse ai e di se kush ia lehtëson punën një muslimani, edhe në këtë botë, edhe në amshim, do të pritet me lehtësim. Edhe ai që merr me qira, duhet të shohë si amanet pronën dhe ta ruajë atë. Kira Marsi është i vetëdijshëm se kthimi i amanetit të Zotit pa kurfar tradhtie është urdhri i Allahut dhe se të cilësh kështu është kërkesë e të qenit musliman. Shumë probleme që lindin sot mes të Zotëve të shtëpisë ose të vendit punës dhe kira gjinjve, e kiraxhinjve burojn nga mos kujdesja e palëve për këto parime themelore. Palet në këtë çështje duhet t'i përmbushin të drejtat dhe përgjegjësitë, si dhe duhet ta dëgjojnë zërin e ndërgjegjës.